Mendoj që paraditën në Antalya shkuan relativisht mirë. Mendoj që skuadra ishte e nevojshme të vinim në një vend të tillë sepse kishim mundësira më të mira, kishim ndeshjet miqësore me shumë skuadra europiane për dhe këto na shërbejnë shumë për të rritë ritmin dhe për të kompaksuar atë skuadër që ne kërkojmë për pjesën dytë sezonit. Personalisht them që deri diku jemi okay, sepse dhe testet që ishin brenda asaj normative që ne kishim kërkuar, nuk ishin më shumë çështje rezultatës sa çështje kompaksie si skuadër në fazat e ndryshme të lojës, si në fazën sulm apo në fazën mbrojtje, dhe sigurisht për të alternuar lojtarët e rinj që kishim marrë në skuadër. Them që jemi deri diku okay sepse mendoj që ardhjet kanë filluar të funksionojnë. Sigurisht që akoma nuk është sepse mund mendojmë që funksionojnë 100% sepse është ardhje e re, është mentalitet ndryshe kene, është filozofi ndryshe, janë shokë të ri, por mendoj që nga eksperiencat që kanë, nga provojat që kanë, janë alternuar mirë si Krivak, si Valoni, apo si Dalku, apo dhe si Neto, kështu që mendoj që deri diku jemi okay. Ndeshje na u ndeshën me patjetër, na u ndeshën sepse përveçse ne do kapim ritmin në këtë ndeshje, na duhet me patjetër të fillojmë të krijojmë ide për se si reagon futbolli europian, se si janë kulturat e ndryshme të futbollit, si Slovak, si Çek, si Danes. Dhe këto mendoj që kaluan me sukses, kemi arritur të shënojmë, sigurisht kemi dhe pësuar, por gjithsesi mendoj që ritmi po ndryshon, mentaliteti them po vjen aty ku ne si staf kërkojmë. Tashmë mendoj dhe uroj dhe shpresoj që të kemi një fillim kampionati të mirë dhe ndryshe sepse kemi shumë punë për të bërë dhe kemi shumë kampionat të fortë dhe ngjeshur për të kapur ato qëllime që ka Shkëndija. Unë mendoj që pasura ka qenë më së qartë, duke parë fushën. Ne mendojmë që po mundohemi të përzgjedhim më të mirë të mundshme duke alternuar cilësinë që kemi, lojtarët me shumë cilësi, me shumë eksperiencë që kemi, që kanë edhe eksperienca të ndryshme europiane, me lojtarët e rinj dhe mendoj që gradualisht kjo po na funksionon dhe sigurisht që nuk po mendojmë ose nuk themi që kjo po funksionon në mënyrën më perfekte, por shpresoj dhe uroj që shumë shpejt ritmi të jetë ndryshe dhe eksperjenca me rinin, me forcën të bashkangjitë një dhe të bëjmë një skuadër shumë fort, jo vetëm nga ana fizike apo taktike, por sidomos nga ana psikologjike, me një ide dhe me një edukat pune, pse jo që Shkëndija të jetë tamam si një ekip europian.